El Sayed kërkon mbështetjen e muslimanëve shqiptar. Kandidati demokrat për senatin amerikan në Michigan, Abdul El Sayed, është takuar me komunitetin musliman shqiptar në Michigan në qendrën islamike shqiptare, ndërsa po zhvillon fushatën për një prej vendeve më të rëndësishme në senatin amerikan. El Sayed fitoi nominimin demokrat me 4 kusht, duke mposhtur kongresmenen Haley Stevens dhe duke siguruar një përpallje me republikanin Mike Rogers në zgjedhjet e 3 nëntorit. Nëse zgjidhet, ai do të bëhet muslimani i parë në historinë e senatit amerikan pas fitores në zgjedhjet paraprake. El Sayed ka nisur të zgjerojë koalicionin e tij përpara zgjedhjeve të përgjithshme. Takimi i tij me komunitetin musliman shqiptar në Michigan është pjesë e kësaj përpjekje. Antarët e komunitetit kanë thënë se një fitore El Sayed mund të japë një zë më të fuqishëm në Washington. Takimi erdhi në një shtet ku komuniteti ka një histori të gjatë. Albanian American Muslim Society u themeluar në Detroit në vitin 1945, ndërsa institucionet muslimane shqiptare kanë vazhduar të shërbejnë komunitetin në zonën e Detroitit me dekada. Michigani ka një prej komuniteteve muslimane më të mëdha me ndikim politik në Shtetet e Bashkuara, duke bërë mbështetjen e votuesve musliman të rëndësishëm në këtë garë. El Sayed, 41 vjeçar, ka lindur në Detroit në një familje emigrantësh nga Egjipti, është mjek i zyrtar i shëndetit publik, ndërsa më herët ka drejtuar departamentin e shëndetësisë shërbimeve njerëzore në Wayne County dhe kanë kandiduar për guvernator të Michiganit në vitin 2018. Fushata e tij për senatin përqendrohen në çështje si Medicare për të gjithë, kufizimi i ndikimit parave të korporatave politike, të drejtat e punëtorëve, shëndetësia dhe siguria ekonomike.